Në këta muajt e fundit, jemi takuar me mira qytetarë në këmbë Kosovës. Dhe çdo kohë në shpirtur, kur prej anisni. Kudo kur kemi shkuar, na është bërë kjo pyetje. Ne sot së bashku këtu, të gjithë, ku themi se po, nga sot, po janisim. Nga sot, Kosova do të ketë një nisëm të rej. Kosova do të ketë një alternativë të rej politikë. Milioni që të shprej falëndërimin dhe milionin time, dhe gjitha tyre burrave, grave, që ne janë bashkuar muajve të fundit, duke ofruar këshilla, duke ofruar vizionin, idet, se si duhet të ndërtojmë një alternativë të rej politike. Beshtetja juaj ka qenë vendimtare. Ka qenë tregus se Kosovës i duhet ndryshimi. Kjo ditë, ky inaugurim, është një gurë më shumë në demokracinë e Kosovës. Aja që ne në bashkon sot këtu dhe shumë e shumë qytetarë jashtë këtyre mureve në të katër anët e Kosovës, nuk është thjesht krimi i një partije më tepër. Por është ajo se ne gjithë jemi të interesuar për cilë shpresën se ndryshimi është i mundshëm në Kosovë. Nisma për Kosovën në femelet e saj do të ketë parimet dhe vlerat do të promovohet një politikë ndryshe të bazuar në kualitet, në leadership ekipor dhe në profesionalizëm. Të nderuar miq bashkëpartiak, ne duhet ta themi të vërtetën. E ajo është kjo. E vërteta është se Kosova nuk është në rrugë të mirë. Qytetarët e saj në lodhë. Qytetarët në lodhën nga iluzionet, nga demagogjia, nga premtimet boshe, nga të priturit pa kufi, nga pasiguria për të ardhmen. Koha po ecën, bota po ndryshon. Vendet tjera rreth nesh po zhvillohen. E fatkesish vendi ynë është duke stagnuar. Shteti ynë është duke neglizhuar boshtet kryesore të ekzistencës e tij. Kujdesin ndaj qytetarit, ne. Ndërtimin e institucioneve të besueshme dhe të qëndrueshme dhe zhvillimin ekonomik. Ne të gjithë çdo ditë dëgjojmë fjalë parola për të ashtuquar procese madhore, integrimi evropiane. Por nuk ka lajme për hapjen të vendeve të reja të punës. Nuk ka lajme për hapjen ndonjë fabrike e cila ka punësuar 10 apo 100 njerëz. Cili është ai proces madhor që është më i rëndësishëm se sa përmirësimi i jetës së qytetarëve të vendit tonë? Si mund të flasim për integrime evropiane pa një zhvillim të qëndrueshëm social, ekonomik dhe pa ndërtimin e institucioneve të besueshme e të qëndrueshme? Të nderuar qytetarë, çdo vjet në tregun e punës në Kosovë hyn 30.000 të rinj. Tash me të gjithë, e kemi dëgjuar sloganin e famshëm: rinia është ardhmja e Kosovës. Për cilën rini ne flasim e për cilën tarë? Për këtë rini, për të cilën asnjë institucion nuk ka asnjë plan për tarën e tyre. Për këtë rini e cilat merrohet nga shifrat e papunësisë. Për këtë rini e cilat synohet të amortizohet në për fakultetet e stërmbushura që nuk kanë kur farë lidhje reale me kërkesat e tregut. Për këtë rini e cilat është e përgosur për të ardhme në familje saj ende pa e kryua. Për këtë rini të cilës nuk i mundësohet të bëj jetën si rini, si bashkëshatarë të tyre në vendet tjera. Kjo është gjendja reale. Nëse dikush është i kënaqur me këtë realitet, le të qëndroj aty ku është. Mos na bashkohet. Ama, në sot i them, po i siguroj të gjithë ata që sot ndihen gjëra të kënaqshme. Ta kenë të qartë se e nesërmja që vjen nuk do të jetë e mirë as për ta. Prandaj, ju ftoj që të bashkohemi me nismën sot për ta ndryshuar të nesërmën tonë. Ajo që ne po bëjmë sot është pikërisht kjo. Po guxoj
dhe veprojmë ndryshe. Sepse Kosova më shumë se kur ka nevojë për një guxim të tillë, për një politikë të re që i hap mundësi çdo kujt për të ndërtuar jetën të dinitetshme. Julius, bëni ball lodhjes. Duhet të jeni të durueshëm. Që vizionin e nismës ta shpërndani në çdo familje, në çdo fshat e qytet të vendit tonë. Afrohuni tek njerëzit, bashkëbisedoni me ta, shpalosni vizionin tonë para tyre, ndëgjoni hallet e tyre, shënoni nevojat e tyre, dëgjoni kërkesat e tyre, në mënyrë që ato t'i kthejë sa është e mundur në objektivat tona të përditshme në realizimin e atyre nevojave. Le të jetë ky fillimi ynë i mbar, kjo nismë është e juaja e për ju, bashkoni me të. Le të jetë një nismë e mbar për ne, për Kosovën. Zoti na ndihmoft në këtë qëllim të mirë dhe në këtë nismë të re për Athejën tonë. Urime e gjithë. Në aktivitetet tjera të rëmëshë.